Kjo fundjavë ka gjetur plazhin e Durrësit krejt ndryshe. Pushues të shumë të ardhur nga Kosova kanë preferuar ta kalojnë fundjavën në qytetin ton. Sot shumë prej tyre janë ulur në rër duke shijuar rrezet e diellit, i lirë nga shezllonet dhe çadrat që vendosin privatët gjatë sezonit veror. Plazhi i Durrësit sot pasqyron tek ne një imazh tjetër. Si po ja kaloni këtu mbregdetin e Durrësit? Shumë bukur, shumë kënaqësi. A mendoni se është më mirë duke mos patur shezllone? Nuk pe kuptoj çfarë janë shezllonet. Çadra ato karrige që vendosin. Ashtu duket më bukur, po edhe kështu bukur. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Shpesh. Weekendeve e shfrytëzojmë. Sot po merrni thjesht rreza apo keni provuar dhe ujin? Jo, veç rreze. Shumë mirë. Ambienti mirë, koha po na merr mirë, kështu që shumë bukur. Shumë bukur. Kënaqësi me ardhmë, sidomos edhe për këtë weekend që kemi pas weekend punës, shumë bukur. Si po ja kaloni këtu bregdetin e Durrësit? Mirë, faleminderit. Nga cili qytet vini? Nga Prishtina. Jeni larë në det, e keni provuar ujin? Ende ju. Thjesht po merrni rreze? Thjesht po. Vini shpesh këtu? Zakonisht po. Nga cili qytet keni ardhur? Nga Lipjani. Vini shpesh në plazhin e Durrësit? Vim, 2-3 herë në vit. A mendoni që plazhi i Durrësit është më mirë pa shezllona? Të zaptuar nga privati dhe të qëndroni kështu? Më mirë më duhet. Veç pushuesve të ardhur nga Kosova në plazhin e Durrësit qëndrojnë lirshëm dhe pa u marr asnjë mas për heqjen e tyre dhe qenë të rrugëve, të cilët ashtu si njerëzit shijojnë rërën e nxehtë të plazhit.